Një prej filmave që e ka bërë të pavdekshëm Mirushka Bashin është sigurisht filmi Koncert në vitin 36 ku ai luan në rolin e Toger Shazivarit. Si e zgjodhi regjizori atë për këtë rol? Si e pikasi regjizori? Çfarë i bëri përshtypje? Cila ka qenë puna me të? Zgjedhja e Mirushit ka qenë krejtë rastësishme. I pash një fotografi. Nuk e di po munezi poç, më duk si karikatura e zokut. Shumë, si ta mërë të shi, problemi ishte që si ta mërësha Mirushin, se Mirushin jute ke ato kategori, ke ato loj aktorës që kishin biografi të keqe. Edhe Komiteti Partisë kështë dhe një urdër që që janë aktorë me biografi të keqe, të kenë roles negative. Ajde të shi, të e në rebu me zjedhe dhe ne se më më fëmë fare, i shkoj sekretarit partë të Durrësit, em të lutem shumë, më ndihmo, ha, kam një film, i komedi. Thashë, du Mirushka Bashin për një rol negativ. A, thënë, rol negativ, po, mere. Dhe mora Mirushin, dhe ecim. Po, Mirushin është aktor, ishte aktor, do më thënë, që t'jepte shumë mundësira. Po, roli nuk ishte dhe ishte negativ. Roli, thashë, ajo varet nga shijet e mia, edhe të autorit të skenarit, ishte Keqo Blushi. Po ne, me atë film kena shku shumë mira. I, unë, Bernd Renika, Margarita Gjepa, Manushaqja Qinami, ishim një grup njerëzish, kena shku shumë mira. Që kujton nga kohë e xhirimit me Mirushin? Unë filmin e fundit me Mirushin e kam pas Xhirun Kavaj. Quaj ne dhe Lenini. Po, ajo që ishte në përshtype ishte që Mirushi ishte shumë serios në punë. Ja shë zakonishme, sa që kalorit e qdo loj parashikimi. Me një fjalë ka qenë shumë i komunikushëm edhe shumë letësus për regjizorin. Faleminderit. Ska përse.